Shërbimet e policisë së Kufirit gjatë kontrollit të kryer në kamionin tip Volvo me targa VL123C kanë mundur të gjejnë një sasi prej 150 kg lënë narkotike lloj cannabis sativa. Droga ishte fshehur në paletat e druri që transportonte kamioni, i cili kishte si destinacion shtetin fqinj Itali. Pas zbulimit të sasisë së drogës është arrestuar në flagrancë 40-vjeçari Walter Hazizaj nga Vlora, i cili drejtonte mjetin. Mbi të rëndojnë akuzat për trafik narkotikësh. Ndërkaq më herët policia e Vlorës gjatë një aksioni në fshatrat e komunës Vllahin ka mundur të zbulojë dhe zgjusojë rreth 702 rënj bim narkotike. Në këtë zonë kanabisi ishte kultivuar në toka publike, duke mos i dhënë mundësi bluve të arrestojnë personat përgjegjës. Ndërkohë kontrollet janë kryer edhe në komisariatet e policisë Shkodër dhe Malësie Madhe, të cilët kanë identifikuar dhe zgjusuar 14 parcela me rreth 1000 bim kanabis. Në vendin e quajtur fshati Pala i komuna Shllak janë gjetur dhe zgjusuar 6000 parcela me 380 rënj kanabis. Në faun e Dejës janë gjetur dhe zgjusuar 6000 parcela me 499 rënj bim narkotike. Në Shkrel janë gjetur dhe zgjusuar 2 parcela me 120 rënj kanabis. Në të gjitha